Ja ku jemi në studio tashmë dhe me mysafirin në mëngjesit, sopranën Gjulie Pelinku. Përshëndetje, Gjulie. Përshëndetje, jemi mëngjes. Mirë se na vjen në studio kësaj radhe për të folur mbi fillimin edhe hapjen e skenës verore që do të bëhet që nga dita e nesërme. Që të premten, me 19 korrik fillon skena verore. Pikërisht fillon me Gjulie Pelinkun edhe me të madhin Kastriot Tusha. Kush do të jetë më? Çfarë do të ketë më ky fillim i skenës verore? Atëherë na filloi skena verore, na filloi festivali jon verore, në të cilën ja se po bëj edhe po jap edhe si program se çfarë do ketë edhe për televizionistët, që do ketë edhe teatro, do ketë mbrëmje librash, që do jetë i larmishëm si për gjuhën malazeze ashtu edhe për gjuhën shqipe. Do jem nesër, do hapet bashkë me profesor Kastriotin, do jenë dy tenor tjerë dhe do kemi një ansambël të vogël instrumentash ose mund të themi ansambël harqesh, të cilët do jenë ose do ekzekutojnë, po ashtu do jetë edhe një fisharmonikist solist, në të cilën do na shoqëron një këngë malazese, sepse si repertuar do kemi ose nata thiret nata evropiane, që kemi kompozitor të huaj, vendas edhe kemi marrë ja një sevdalink me qenë se sevdalinkat janë këngë popullore të cilët populli i këndon më tepër, kështu që do ketë një larshmëri të programit. Si është të jenësh në skenë dhe të atisht që në qytetin tënë do të jesh së bashku dhe me profesorin edhe me të madhin Kastriot Tusha? Është ndjesi shumë e bukur, sepse nuk është, në faktikisht nuk është para herë që kam këndu me profesorin, por gjithsesi ka kohë që nuk kemi takuar dhe që nuk kemi parë, kështu që do jetë edhe një rikthimi gjithë edhe memorisë më pashme në të cilën kishim, kështu që më zish po i presë edhe biles jam kam folur edhe pak parës me to, kështu që edhe ato janë edhe sidomos edhe dy artistët tjerë janë dy tenor të cilët janë të rinë ato dhe tashmë kanë mbaruar akademinë dhe janë edhe ato të gjithë me emocione që do vinë, qenë sepse rallë herë edhe ftohen që të kuptohemi, kështu që janë gjithë kështu të emocionuar si grup. Si është pritur ftesa? Ftesa është pritur shumë mirë. Profesor Kastrioti ishte, do më thëmë, me durë kështu të hapura dhe i gachëm që të vinte në koncert. A i e dolqinin, dhe më thënë, a i kishte edhe me heret, ka shumë vite, por që ishte në dolqinin, dhe më duke se e ka pasi që themi në kështu hanja është edo, qytetin si qytet edhe neve si popull, kështu që pa tjetër që a i me zitë shpriste që të vinte edhe me shumë dëshirë që të bënë të koncert këtu. Gjulie, ka qenë pjesë së skenës verore ndër vite, edhe qëfar është ajo, le të themi që kur vjen viti i radhës për të qënë pjesë skenës verore, qëfar me ndonë gjithmonë që të cjellësh edhe për publikun, që tjetë ndrysha, po që tjetë interesante? Dhe me thënë thjeshtë, kur vjen vendosja programit, normalisht ndonjë bashkëpunim që tjetë, si shtheje edhe ti, që tjetë ndryshë që mos tjetë monotone në gjdo vit, mos thonë ose mos tjetë ja programi njajtë edhe normalisht që bëhet edhe e dëgjush me veç. Kështu që mundohem ja programi ndryshë ose pjesë shqiptarët ndryshme, pjesë të huaj, se ja detyra jonë është që të sjellim ose të jafrëm sa me të për muzikës klasike, ne mundohemi normalisht edhe ja, ajo qëllimi ime ishte që të filloj një herë me muzikën shqiptare, të rafinuar ose të përpunuar, të cilën edhe pastaj të kaloj të pjesë të huaja. Kështu që tash është fiks ajo koha që thjesht ti marim edhe kompozitorit huaj që të mësohemi edhe me gjuhë tjera, me muzikën tjetër, edhe të bashkohemi edhe vendeve tjera. Muzika klasike do të ketë një pjesë të mirë në skenën verore? Do ketë pjesë të mirë, po gjithashtu do ketë edhe muzikë tjetër, dhe me thënë do jetë Klapa e Ulqinakve, po ashtu do jetë edhe Tanja Sheter, është këngëtare malazese, në të cilën këndon këngë populore malazese, kështu që adha jo do vi me një orkestër të vogël, në të cilën kishtë ajo një turne në për Maltëzi dhe pranoj adha jo më shumë dëshirë që të vinte këtu edhe të bënd të koncertin, kështu që do ketë një larshmëri, jo vetëm të muzikës klasike, por edhe të muzikëve të tjera, zhanëve të tjera. Do të rikthehet ndo një pjesë festivalit të Vivos në këtë skenë verore? Po, do jetë grupi Adrianit bashkë me kolegët të ti, kështu që në saktësisht të them në cilën datë nuk e di, por që do jetë edhe ajë pjesë festivalit, dhe ja, dhe ato janë në përgatitje të ujtje, kështu që së shpejti mendoj që do jetë edhe ajë, por që saktësisht të ashi nuk e di.
Mund të themi që skena verore vazhdon të mbahet në qytetin e vjetër të Ulqinit, edhe muzika serioze është domosdoshme në një farë mënyre. Normal, dhe më thënë gjitha lojt e muzikëve janë të domosdoshme, kështu që besoj që edhe muzika serioze ose klasika ka vendin po ashtu në festival. Në sa ora do të filloj? Atëherë do filloj në orën 9, do jetë te muzeu si që the, dhe i mirëpresim të gjithë dhe le të vinë dhe të kënaqen me muzikën tonë. Është një koncertje sa minuta? Do jetë rreth 1 orë, nuk do jetë më tepër se 1 orë sepse koncertet më tepër me 1 orë zgjasin për shkak të koncentrimit edhe të përgjithësia që shkojmë, kështu që 1 orë maksimum. Gjulie, duke qenë se në skenë sillni edhe bashkëpunime, është friga në vete e bashkëpunimit kur dikush është që jeton në Shqipëri në rastin e profesorit edhe ti në Ulqin? Janë këto provat para se të fillojnë të sikleqme, le të themi? Përgjithsi provat janë gjithë më disa ditë më heret, po që ne me qenë se profesori vjen nesër dhe do kemi provën vetëm nesër, po që ja ushtrojmë kështu paralelisht në damas dhe shpresoj që ti dhe më thënë të jetë prova nesër me si që tuhet dhe po normalisht që ishë grupi profesionishtu që qëto që e vogël do regulohet besoj shumë shpejt, më dhe për një periudhë shumë shpejt. Në pjesën e skenës verore të dëshiroj suksese edhe të përgëzoj me qënë se do të hapë në skenën verore. Por nëse flasim për sopranën Gjulie Pelinku Veçmas, qëpar do të ke gjatë stinës së verës? Gjatë stinës së verës do ketë koncert do kemë në Bjellopole, po ashtu me Tanja Shetër me kolegen që sa po përmenda dhe pas taj në verë do jem me rolin e Rozinës në Prishtin, do jetë java fundit e gushtit. Opera është Berberi Seviljes i Rosinës, të që do jetë një svit e rejtë dhe qka bukur. Të dëshiroj suksese. Shumë falim dhejtë, e dua të shfrytëzoj rastin, ja përndihme në emros, që të ndihmojmë sa me te, për që të japim sa me te, për të lajmë të kafet pak të një javë, ato të dalje tona, ato restorante që i bëjmë me shumë misë, kështë që të lajmë gjitha të kafet dhe pak të më për një javë, një euro të japim, sepse ishë ndihmë shumë e madhe për familjen. Pa tjetër, është mesajim i mirë që ne sot mund të mbyllim këtë intervjistë bashkut, sepse të gjitha aktivitetet dhe gjithë shka shkon më bukur, kur të gjithë jemi të shëndechëm edhe të bashkuar me njëri tjetëri. Pa tjetër. Gjulie, dëshiroj suksese, besoj se do të takojmë për sëris bashku për të folur mbi aktivitetet të tjera. Ne sot paralajmëruam ato që do të filloj nesër, skenën verore, në ora 9, në muzeun të qyteti vjetër, së bashku edhe me profesorin Kastriot. Faleminderit edhe ty shumë. Një fjalë të fundit ta bëjmë publikut? Jeni të gjithë në koncertin e profesor Kastriotit edhe timin, do kënaqeni dhe do mundohemi që t'i bëjmë natën sa më të bukur.